Simsalagrim. Cotele! Aje sigurt që mund të kujdesesh për macet teksa un jam në pazar? Sigurisht që mundem. Un nuk një fëmijë. Do t'i mësoj ato të performojnë lojra cirku. Sillu mirë me to, edhe mos i nxirr jashtë këto kotelet, të lutem. D'akord. Unë urej fluturimin. U bë vërtet shumë kohë që nuk kam peshkuar. Ej, kush je ti? Doktor Krok, studiues, filozof, virtuoze, të tjera, të tjera. Ndërsa unë jam Jojo, aventurieri më i madh në botë që kur... E po, ndonjëherë, shiko se çfarë kam kapur. Kjo është fantastike, ajo është kapelja ime. Më ndihmo, më ndihmoni pak, ju lutem. Ata me siguri të kanë shumë qejf. Pyes veten përse. Ky është i gjithë faji yt. Nëse nuk do ta kishe përdorur kapelen time si rjet për të kapur peshë, duhet i mësosh këto kotele të mos i lëpin kapelet e të tjerëve. Unë do t'i mësoj atyre se si të performojnë në cirk. Unë do të njihem si flokë verde e mandërishme. Lojra shkatësie me maca, kjo është vërtet brillante. Unë mund të të ndihmoj t'i trajnosh. Absolutisht që po. Sigurisht, unë i kam mësuar bultave si të hidhen për pjeti. Kam mësuar pemës si të qëndrojnë në vënd. Sigurisht që mund të trajnoj çdo lloj kafshe. Dhe tani vogëlusja ime mbylli syt dhe mos bëj me hile. Dhe tani mund t'i hapër syt. Një surprizë për mua? Baba yt edhe unë menduam se kishte ardhur koha e dur. Një karige? Po, një karige e vërtet e punuar me dorë. Vajza ime e vogël nuk do t'ullet më në dysheme. Përse nuk uleni ju të dy të rehatojni ndërsa unë jam duke bërë gati drekën? Jepini vogëlushe, jepini, esni militarin e të ndosur. Hej! Të paktën macet e vogla ranë në këmbë, apo jo? Tani duhet të shkëmbeni vendet, ju urdhëroj për këtë. Ti paske një grup kotelesh vërtet shumë kokëfort, e kupton vajzë e vogël? Po macet dihet që nuk i zbatojnë urdhrat, jo. Qëndroni aty ku jeni, unë ju urdhëroj. Kjo
Kjo nuk po na çon as gjekundi. Unë do t'i voj lart në pem dhe ato do të mësojnë si të zbresin. Ej, ku po shkoni? Kthehuni këtu. Kthehuni. O jo, mami do të inatoset shumë me mua tani. Unë dihem pak si përgjegjës për këtë gjë. Kjo është i gjithë fajit. Mos u mërzitë, do t'i gjejmë. Por pemët e pyllit janë shumë të mëdha. Ki besim tek ne, e kemi bërë edhe më parë këtë gjë. Edhe atëherë kemi qenë njësoj mjaft të terrorizuar. Jo, jo, shiko, ne jemi tre veta dhe ato kotele nuk mundet të ecin shumë shpejt, apo jo? Do t'i gjejmë shumë shpejt ato. Pis, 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 kotele, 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 kotele. Ujë fshehur, kotele. Kotele, ku jeni, ha, kotele, dilni pra. Kotele, këdej. Kotele, kotele, eja, eja. Ha? Për shëndetje, si kaluat ke parë ndonjë kotele këtej? Kotele, ku jeni? Ha, tani, vogëlushe, ku jeni fotur? Shhh, dëgjova diçka. E dëgjuat këtë? Po? Po kjo është stomaku ytë që shikon ëndra me sy hapur. Jo, jo, ha, tani. Unë duhet jem vërtet shumë i uritur. Kush ka marrë drek me vete? E dashura ime, shtrend, çfarë ka për drek sot? Specialiteti im, sup me perime. Duket vërtet e shishme. Babi, bëj diçka. Ashtu siç të pëlqen ty, shumë e nxehtë. Të them të drejtën, sapo më erdhi ndërmend një ide fantastike. Përse nuk dalim të bëjmë një shëtitje dhe të gjejmë manafera për ëmbëlsirë? E kështu edhe mund të hapim edhe oreksin. Ide fantastike. Oh, po sikur të vi dikush edhe të na haj supën ton. Kjo është vërtet e vështirë që të ndodhë, sepse të gjithë e din që arrint janë shumë shumë të rrezikshëm. Edhe do t'ishi budallej nëse do t'afroheshin këtu dhe do t'hanin supën ton të shishme. Oh, unë jam i uritur. Mrekulli. Si fillim humbet kotelet e mia dhe tani as drekën nuk e ke marrë me vete. Ej, prisni një sekond. Un po pas diçka. Kotelet. Jo. Sup. Ejani, vjen nga një drejtim jug perëndimor. Ejani. Shikoj çfarë gjeta, gjurmë këmbësh. Pritur këto gjurë në dërpriten, ndoshta duhet të pyesim pronar të këti vendi nëse i kam parë kotelet. Edhe mund t'i kërkojmë nëse do na japin pak sup, apo jo, po, për drek. Përshëndetje! Mos u fut një brënda! Mos u fut një brënda! Po, prisni më mirë! Mos u fut një brënda! Mos u fut një brënda! Po, prisni! Kjo është pje dikuj tjetër, nuk mund të futemi brënda! Ndoshta kotelet janë aty brënda, ndoshta ato janë rëmbyer, ë? Ha, tani, ju thatë vetë që do më ndihmonit që t'i gjeja! Kam një parandjenjë të keqe për këtë. Ndoshta supa është lënë aty enkas për ne. Tri tasa me sup për të trene. Kjo po ka kuptim. Nga kush janë lënë? Do
ndoshta nga njerëz të mirë? Mendon se ata duan që ne të ham shpejt supën? A jeni të gjithë pro ngrënjes së supës? Unë po, edhe ti po, ti nuk je dakord, por ne fitojmë! Po me kotelet... Me një stomak bosh nuk mund t'i gjejmë ato, apo nuk është kështu? Këtë t'ham të parin? Po dihet qartë që tasin më të madhë. Shumë nxet! Shumë nxet! Mund të them që të dy e meritoni këtë. Kështu është kur merr supën e të tjerëve pa leje. Unë nuk jam poshtur kur më parë nga një supë vetme. Dhe nuk do të lejoj që kjo të ndodhë sot. Është përkryer. Doktor Krok, duhet ta provosh pak? Jo, nuk duhet në fakt. Oh, pra tani. E di që dëshiron ta provosh. Po të kthehem në shtëpi tek supa ime e ngrohtë. A tani e dashur, mos bëj kështu. Ne nuk kemi përse nxitojmë për të kthyer në shtëpi tek supa jote. Dëgjo këtu, zonjush, është e qartë që hotelet nuk janë këtu. Mendoj se duhet të ikim tani. E kush po ju detyron që të rini? Nëse dëshironi të ikni, ikni pra. Askush nuk po ju mban me zor. Ej, mjaft me kaqë. Qetësohuni për 5 minuta. Ulemi këtu edhe më pas nisemi. Dakord. Po nuk mund ta lëm këtu vetëm. Këtë drejt. Kështu është kur do të kujdesesh për të tjerët. Nuk është shumë e rehatshme, ëh? Prit të provojmë këtë tjetrën? O, si thua? Nuk jam vërtet shumë i sigurt, por nuk ka dyshim që është më e rehatshme se ajo e fundit. Por karrikja e doktor Kroku duket më e rehatshme, ëh? Unë nuk jam i sigur nëse kjo karrikë është ndërtuar për të trene. Nuk duhet ta kishim ngrënë të gjithë supën. Ajo na rëndoi shumë. O, bobo, po çfarë do të bëjmë tani? Si fillim hëngrëm supën e tyre dhe pastaj i thyem karriget? Është në rregull, mund të ta rregullojmë këtë. O, po patjetër. Po çfarë do të bëjmë ne? Le të gjejmë pak ngjitse. Ngjitse, ku je? Këtu nuk ka. Me sa po shohu, nuk jemi dhe aq të mirë në gjetjen e gjërave. Oh, duke ju njohur shumë mirë ju të dy, unë do të thosha që të dy po përpiqeni të shmangeni supës time të shishme. Çfarë? O, kur? Ti e dashur, ke vërtet një imagjinat mjaft të zhvilluar. E po atëherë, le të kthehemi më njëherë në shtëpi. Pa më thuaj, çfarë të bëj? Jam dakord. Le të bëjmë prapa atë që bëjmë mirë, të gjejmë kotelet.
Jeni të gjithë dakord që të lëmë një shënim dhe të kthehemi? Do shta një herë tjetër. Çfarë ishte kjo? Ndoshta ishte era që fryu? Po, ishte thjesht era. Wow, era që nga shumë e fortë sot. Çfarë ka ndodhur, dashura ime? Oh, dikush ka hyrë në shtëpinë tonë dhe ka ngrënë të gjithë supën. Çfarë? Si mund të ndodhë kjo? Ka ngrënë supën? Kush do të ishte kaq budallas sa të bënte një gjë të tillë? Po shikoni pra. Oj, që nga e vërtet, dikush ka ngrën supën dhe pa dyshim që nuk kam qenë unë ai. Asu, nuk isha? Aha, dikush ka ngrën supën time dhe ka mbaruar të gjithën. Ti e vërtet me fat vogluse, kjo është të mërshme. Çfarë do të bëjmë tani? I kërkojmë falje dhe i shpjegojmë se çfarë ndodhi. Ose do të fshihemi, ne mund të fshihemi. Më pëlqen më shumë ideja e ti. A jeni të gjithë dakord që të fshihemi? O, pa, shiko, dikush është ulur në karigën time. Edhe në timen. Mami, babi, shikoni. Evo, si fillim, han supën e vajzësime, që është diçka vërtet e pasjellshme. Dhe pastaj, thyen edhe karigën e saj. Epo, kjo është vërtet e tepërt. Po sikur të jenë akoma në shtëpi. Kush do të guxonte të futej në shtëpinë e arinjve dhe të bënte një rrëmuj të tillë? Çfarë lloj përbindshi mund të jetë ky? Ja se çfarë do të bëjmë. Më erdhi një ide. Ne nuk do të ngjitemi kur atje lart. Jam dakord. Nuk dua që të kem një përbindësh në shtëpinë time. Do të shkojmë bashk lart. Epo, në fillim zonjat. Mirë, po shkoj unë i pari. Evo, kjo është të mërshme, dikush ka dashur të flerë krevatin tim. Edhe në timin gjithashtu. Mami, babi, nuk dua t'ju friksoj, por dikush po flen në krevatin tim pikërisht në këto momente. Ç'kemi? A mund të më tregoni se çfarë do thotë kjo? Më lejoni t'ju shpjegoj. Nëse diçka që arrint nuk e pëlqen kur, është që dikush të marrë supën e tyre. Edhe diçka tjetër që nuk e pëlqen janë njerëzit që thyen karriget e tyre. Dhe diçka tjetër që ato me siguri nuk e pëlqen, është që dikush të flejë në krevatin e tyre. Çfarë do të bëjmë tani? Un kam një ide. Bravoni! Të gjithë dakord. Që patët ju, krijesat të vogla të çuditshme. Them se jemi në të lashe.
Tregoja anën tënde më të keqe, ne jemi tre. Edhe ne jemi po tre. Një, dy, tre. Oh, ajo ka të drejt. Atyre u pëlqen aroma e peshkut, doktor. Më lërë të marë pak borxh kapelen tënde. Vjen akoma era peshka, po jo, e përkryer. Këtu, kotele, kotele. Eja, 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 këtu, këtu, këtu. Eja, eja, eja. Dhe tani ne u bëm pes. E dini se çfar pamje kanë luanët? Pa. Oh! E dini çfar janë macet që hungërinë? Jo. Jo. E po këto janë macet që hungërinë dhe janë shumë të rrezikshme. Unë kam trajnuar ato që të sulmojnë. Ata janë kotele. Jo, nuk janë. Shikoni pak atje. Ebo, unë nuk po shikoj asë gjë. Çfarë duhet të shikoj? Fraponi. Pas atyre le t'i djekim. Çfarë është duke ndodhur këtu? Zonjë nderuar, të tut janë këto. Një nga ato? Po. E po, më duhet ju them se keni një vajzë shumë i strece, e cila gjithashtu ka edhe mish shumë i strec. Është e vërtet kjo? Jo! E po, në fakt, po. Ata thyen karigen time. Dhe ata hungrën supën tonë. Gjithashtu edhe fjetën në krevatet tona. Ne nuk po flinim. Ne vetëm po fshiheshim. Nuk keni asgjë për t'ju thonë arinjve? Më fal. Më falni. E jani brenda dhe ta zgjidhim këtë lëmsh. O, sa super shishme. Duhet pa tjetër që të me japësh recetën. E mbaruam. Shpresoj që të keni nxjerr mësim nga ajo që ndodhi. Unë nuk do të futem më në punet e të tjerëve që sot e tutje. Dhe nga tasat e tyre të supës nuk do të ha dhe nuk do të fle në krevatet e tyre. Prit një sekund. Do të doja që të të jepja këtë. O, po. Ne mund të luajmë së bashku çdo pasdite dhe kështu edhe kotelet do takohen për ditë me njëra tjetrën. Dakor? Pa mirak, e dashur. Dhe mund të trajnoj macet edhe për cirk. Unë them se është më mirë të jemi një skuadër. Ha, si thua? Dakord. Duhet të ikim tani. Ishte kënaqësi që ju takova. Simsa. Simsala. Simsalagri. Mirupafshim! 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 Dhe të gjithë jetuan të lumtur për gjithmonë.